e kemi knasin dhe ndenin që sot në studion e emisionit Një Kafe Me Labin ti rikujtojmë gjithmonë ato këngë që janë pavdekshme. E unë nuk e kam rastin veç sot në kuadrë të emisionit, se unë kam pas fatin edhe kam pas rastin që ta kujtojmë edhe para se t'jenë në studion e emisionit Një Kafe Me Labin, ku kam qenë bashkë me Një Kafe Me Labin duke realizuar në për qytetet Kosovës, edhe kemi qenë pikrish në Ferizaj ku i kanë kënduar këngët, i kanë kënduar hitet, po më ndrysh është kur janë këtu live në studion e emisionit Një Kafe Me Labin. Kam kënaqësinë sepse e kam Velisa Hitin, apo më mirë të themi si që kërej gjithë dim grupin Trix sot. E për bashkëpunimet, për gjitha ato, pas pak. Kam kënaqësinë që jemi bashkë në studion e emisionit Një Kafe Me Labin, edhe si që do gjithmonë zakoni e radha, ja fillojmë me njëherë me muzikë. Thank you.
si atâna curbinte și mă puteie pierd, mă teleam tu mir. Un doamnă era si atâna curbinte și mă puteie pierd.
kohë goja ju lumt. Është knatësi t'ju kam në studion e emisionit Një Kafe Me Labin. Unë e përmenda Velisa Itin dhe grupin Tregs, Njazeu është bashkë me të. Kemi knatësin që jemi bashkë sot këtë të djele. Unë me njerë të faqja Instagramit pikrish të Një Kafe Me Labin, ku tëtë halal, bravo, lab, e si dhe mësë për neve gërbeqarve që na këthen një ko edhe një përjull e na knaq me njerëz cilë i dojmë, i shmojmë, i respektojmë. Nënën tjetër, mesajët shumë ta që vinë, sukseshe këta janë legendat, muzikës. Faleminderit, kësë... faleminderit, une vështë do kisha me ndërhy mas pari që përshëndes edhe juve, gjithë stafin tuaj. Si edhe të gjithë ata shiqus të cilët në këto qasë në ndjekin, si këtu në Kosovë, në përgjithsi pra dhe në diasporë. Kuptohet aja melankolia mbetet për një gjeneratimit viteve 70-ta, se kam moti si kemi ndëgju këto këngë, që edhe unë vetë kam nostalgji, sepse edhe pse jëmë kompozitori masë një qene diqka këngëve, si me thonë ashtu, por me gjithë atë si rrallë për malë për na i për të rast edhe për dalë nga një herë, si me thonë ashtu, një artimi tjilë. Është e bukur që mos harohet ajo kënga e cila është kënduar me vite. Kështu që nuk është është e bukur kur ju fakt e keni sjell, po ende edhe sot e kësaj dite interpretohet nga shumë shumë këngëtar, këndohen nga shumë shumë këngëtar. Po është interesant, lavi se një gjeneratë e tretë të cilën do të kisha ta veçoja tani, edhe këto mbrëmje që jemi së bashku, që i mbajmë në Kosovë, në Maqedoni, ndoshta në Shqipëri. Por është një gjeneratë e tretë e cila na përkra tani për tani. Edhe orë më vje pak në befasi se që shidim këto këngët e vjetra, dhe viteve 70-ta, hadhe këto jonë albumët për shemët që i kemi editu para një 4-5 viteve, po nuk i kërkojnë ato këngë mbetin viteve 70-ta, thonë, ku bre o gjithi nguti ju këto, ku pi ndëgjoni këto këngë, kështu që internet e ka bot e vetën. Internet e ka bot vetën, po edhe gjenerata pas gjenerata, dhe me thonë, po e marë shembul konkret, dhe me thonë, ku në fakt nuk ka familje, ndoshta që nuk i ka dëgju këto këngë, e sidomos kur e dëgjon baba, nana, atëre pa tjetër që e përcjellë ndoshta edhe tek djalit e vajza. Faktosht kjo edhe na ka mbajtë gjallë, si me thonë ti, lëp, sepse gjitha këngët në atë kohë që janë kompozu, apo janë incizu në ish Radio Prishtinën, me të vërtet ka pas kritere. Kriteret janë kanë qenë të tila, aqë të repta, sa që si në shqiptim, si në këndim, si në interpretim të përgjithshëm, ajo është kërku pra prej solisti, prej grupit. Pra edhe ajo nga kam bajtë edhe dhe më tani. Kështu që një frimzim i tilë ka qene viteve të kalume. Unë të thënë të drejten që tani për tani mundonat të kompozoj diçka të tilë ndoshtë nga vite 70-ta, nuk mundëm. Disi, jonë kokla vitër, ju bo një lamë shi akordeve aty të ne që me të vërtet nostalgjin e 3-4 akordeve, së mund të aboj tani për tani. E kështu që edhe unë kom bitë në ato këngët e viteve 70-ta për mësë me hy se unë s'kam dryshu, si me thonë, nuk jam moderu në aspektin më zgodë. Është interesante kja, ku në fakt dhe me thonë që për e thu edhe vetë, ku mundona më këty në ato vitet, po tash o përzi edhe teknologjia, edhe o përzi gjithë shka që thëmë, o bo lëmsh. Lëmsh, lëmsh, një lëmsh i tirë. Edhe është e vështirë, ndështa edhe për mu pranu, po prapë se prapë, triksi mbetë triks. Po, une sëherë labë mundohë në të haruja atë sondin, atë ngjyrën, atë theksin, atë... Në përgjësi, triksin e mbaj, është të pëse 20 vite në kemë pas punu, intervistat e tila kemi pas mjaftë, labë e më kujtohë dhe ardhja juaj pra në qytetën e Ferizajt, kemi fol mjaftë, më së podu këto minuta që ndoshta ta shfletoj edhe në erat biografi të tërë, por me gjithë atë e në mbesmi edhe i pandryshuar, pra jam aji që interpretoj ato këngë, nostalgjistë aty në viteve dhe imbesin besnik asaj. Të më thua është diçka të këndoj, diçka nëj jazz, nëj blues, ato e kam ndoshta shpirt, jemi rritë ndoshta dhe me te, por nuk i hi asaj pune, sepse e kam me këte o mësu publiku, me këte më donë me këtë zhonër dhe imbes besnik asaj. Njazeu është bashkëpunëtori fundit i juaj, ku në fakt është bërë edhe kanga edhe videoklipi, ku edhe sot do ta promovojmë tek emisioni Një Kafe Me Labin. Njazeu e kam miktimin për pos një prezentim edhe bashkimit. Për bashkimin dhe është ta pas pak. Mirë, dikur ma vonë dhe të plasëm e për bashkimin se kemi një roket për kryim nga Shkupi, e më tani në Sinta, pra
po do t'i kompletojmë edhe disa instrumentet e tjera për mësimin bardh gjitha, ky i harmonizon të gjitha aty. E ndërsa të kthejmë te Njazi, Njazi ka pas bashkëpunime të mahershme me disa këngëtarë të ndryshëm, dhe më thonë të drejtën, muzikën popullore ka në shpirt, muzikën e mirëfillt popullore, edhe kështu që Lab, të them të drejtën, me një propozim që ma dha, tha, që ka ta mërmenja, o Gjaveli, tha, ta marmi këngën zë shkanja ime, ta përpunojmë. Spo dibre, thash, unë i kam dëgju Turqit, se ata e kanë marrë këtë këngë, kanë bo të amon atë sferën e rokut, me të vërtet e kanë zje bukur. Edhe ju mbo dhe disa përpunime nga disa këngëtarë të tjerë, po i thash, qysh dush, bre, Njaz, pra, mund të punojnë diçka, por nuk po e di, nuk e isha shumë skeptik në këtë mënyrë. Atë tha, le ma mu e tha, kështu që po mendoj unë e diçka, me zë shkonën, po të ndërlijet me diçka. Dhe, për ma shkurt me qenë kjo, lap këtu jënë bo tri zhonëre që i këndoz e shkonës. Pra, do me thonë, tri rokjet, sferave të muzikës. Do me thonë, nga pop roku, e këndoj originalitetin unë timin se kom humba ty, për pos një ritmik ka qenë këtyne instrumenteve. Ndërsa, kur t'hyn Njazi, këndot pra për zeshkonën, por interpreton në R&B, diçka në stilet matreja, që do t'na spjegon dikur ma vonë edhe Njazi, dhe në rap muzik, se si këndot zeshkonja. Pra këtu janë ato tri sferat që rokën dhe prekën në këtë këngë. Për ma tepër t'jo me hapsin edhe Njazit. Po, kemi me dëgju edhe me pa dhe. Kemi me dëgju edhe kemi me pa dhe kongën edhe videoklipin. Njaz, bashkëpunimi, qësh ish me Veliun? Super. I parun. I parun. Jum knaqen me Veliun, e kam edhe me Shemi një kongë para kësoj, po me dytë ka qenë super, diçka e parun me këto ditë si harrit. Okej, kur jemi tek konga, tek përgjithsi dhe me tonë, një farë mënyre, unë e di që ndërsta deri sa veç ki bashkëpunu edhe me Veliun, këto kongë të Velis, a i din gjitha? Po, për ata arve ma mirë se unë, për ata arve më konin qëtër. Edhe një përkujton nga një herë labë. E kam ideal e kam me Veliun edhe për ata arve më konin qëtër me boni kongë bashkë me tonë. Okej. Ja, bukur ka qenë, me thonë drejten labë, do të kisha me thonë orkestrimin dhe këto gjithat do t'i thotë dikur ma vonë pak Njaziu, por ishte interesante kore realizume dhe klipin, ishte ideja e regjisorit, pra që na preferoj të shkojmë në Ulqin. Dulli me të vërtet një spot, një videoklip të amon veror, mund përqeja, jo? Edhe kishte bo një regji jashtëzakonisht bukur, në atë mendimin tim, pe thonë mund atë kritikët do të thonjë fjallën e vetë, por do të kisha t'i falenderojmë të gjithve të asaj ekipe që marshuan në realizimin e videoklipit dhe në anën tjetër të cilët kanë dhonë kontribut, është edhe fotografi Amni Selmoni, cili edhe aj u përkujdes, pra do me thonë në lidhje me këtë videoklip. Kështu gjitha ato goca, ato vajza që marshuan, pastaj ambienti, po edhe onën tjetër ta flasë se Njazim duket edhe ka kushtu mjaft, a? Por... Ja ka vle, po mendoj edhe unë në natë. Okej, Njaz pikaj, për cilit vend? Unë jam nga Ferizoj, jetoj në Zvicër. Po, në njën. Për Zvicër, po, më interesej të më tonë këtu në Kosovë, për shkak se kombinim, thasht, Ferizaj, Shkup. Trio. Ferizaj, Shkup, e qëta më interesej të më tonë. Është knasi që e kemë bajtë, në më tonë, gjithë mund, afer vetës e ki dashtë, atë në rrymen e muzikës, apo rock të aquaj. Kështu, po, në anën tjetër, si është me bashkëpunu? Është i vështirë, Veliu? As pak. Është knatësi, ndihemi privilegjum që bashkëpunoj dhe punoj me Veli Saitin të rritim. Më vëndë qysh privilegjlis, gjithë jemi rritë me ato kongë, edhe asë mendja nuk më ka shu se vjen një ditë dhe bëjmë muzikë bashkë. Bëni bashkë muzikë. Bashkimin e kemi entuziast shumë edhe për ndrysh shumë të madhë në sferën e muzikës, për posë që praktikon edhe muzikën e letë, muzikën populore, por edhe e kemë si rocker të përkrymë,
Gjepat e zbrazët, ha? Grupi? Ishtë grupi. Ishte në shku? Ishte në lojtë. Ka qenë kanktar aty edhe si kompozitor. Kështu që edhe lap, muj me thonë edhe tjetërën se orkestrimin e albumit 20-it me rrë, ishte për Biondinën një këngë, krejt albumin e pat orkestru bashkimia, pat a besua. Edhe është interesante se nuk e ka hup sondin, do me thonë atë në gjyren ato. Unë qka kërkoj? Edhe e kuptoj ke shumë bukur se qka duone. Edhe kështu që mirë është, mirë kur të kesh kësi bashkëpunime me njerëzit të cilet me të vërtit të shmojnë, dojnë dhe kuptohet që mësë flasë për ngjyrën dhe këto të gjitha edhe angazhimi ti që ka qenë dhe së bashku ende që e mbojnë me bashkimin pra dhe me njozi cili tani për tani në formacion besë që do të shkon puna, mirë. Hyna tek Instagrami ku na përshëndesim nuk ka vend. Ku nuk na përshëndesim vend qoftë Kosovës edhe qoftë diasporës edhe ku të pojem përrezen një komend na knaqe dhe zemrën ja ki qëlluset me mësafir përshëndetje nga Bazili i Zvicës një pytje për grupin a keni këndu na i herë Tallava? A zët më konë që di me këndu s'ki shprish pun po s'di mërë me këndu do të shamera shumë që sharak me të vërtet se nuk më shkon ajo, s'shkon ajo, se s'kom kundër saj, unë edhe ajo është një formë e muzikës, pa marë parasysh, ka kush i këndon ato dhe s'po hy aty. Okej, këngë të paharuara, ju lutëm, na këndoni zëshkonja ime ose Palam të mirë. Palam të mirë e këndum, veç që në fillim të emisionit. Përshëndetje lavë nga Dusi, okej, vetëm për para me këtë emision që na i dhuron neve gërbeqarve dhe gjithë adhuruesit e juj. Të kemi knasin në këtë emision që jemi. Okej, këngët e tyne në gjigjohen gjithmonë, bre. Ju përshëndes, sidomos ty. Falinderit. Okej, shumë mësafir qëllum. Përshëndetje Lab, jeni shumë të mirë, jeni numër një, faleminderit shumë gjithë juve që komentoni tek një kafe me Labin, por edhe gjithashtu tek Instagrami im personal. Një 5 milion herë, një nga ka shkru përshëndetje nga Zhegra, a ka mundësi me nga knu një konë për Zhegrën, a ka mundësi lutë nga porë zote, një qimë bytje, përshëndetje për gjithë Zhegrën që jam bashkë me njëve. Përshëndetje nga Norvegjia e lartë, jeni të paparë, i keni gjithë mësafirët e mirë, bravo. Përshëndetje nga Zvicra, vetëm për para, përshëndetje nga Peja, Labi, veç dhe shami përshëndetje jeni matë mirëtë me mësafirë si zemra, edhe i ka që zemra. Faleminderit gjithë juve që na komentoni. Ok, unë kisha dash mundal tek Zëshkonja e përpunume edhe me ndëgju edhe me shiku videoklipin edhe pas taj mu këthy edhe prap edhe tek kjo edhe tek bisedat tjera tek kong tjera cilat edhe do t'i këndojmë edhe live. E ndjekim bashkë videoklipin edhe mbi gjitha e ndëgjojmë konga. Moj Zëshkonja ime Shikimi ytë më djekë si zjarë Pra lumi qëndrojmë të dy Zemër keme iman Kemi ndëgjuar kështu këngën edhe e kemi shikuar videoklipin. Si ju duk tash kërë po të realizimin krejtë komplet se di që pjesë keni basë mundësime e shikuar. Po vetëm në inserti, Labi Po mu e më pëlqen një pejsaj, dhe me thonë që është një pejsaj veror, kështu që edhe mendoj që nuk ka humba jo esenca, si esenc, por me gjithatë në lidhe për te unë thasht edhe pak ma parë që do të na fletë edhe njëzë, se i ka disa obligime ndaj shumëve që i kanë kontribu aty edhe ja e fjallin pra pak ma tepër edhe njëzë në tim kuadrot në kre. Jasë? Këndë me falenderu pjesën e ekipe që duhet pa tjetër. Po, s'pore me falenderu nipin temu një kukshini, sa e ka aranjshmu këtë kongën, ka bëgë ndryshimin pak, e vlavin tem, Avni Salihun, që bashkë punën në ta studiën në kam Vrëzaj, blerdin sigurisht për videoklipin që ka bëgë, ndryshka fantazima mirë së disi bëhet, Avnion, e përshëndetje dhe këtë falenderoj,
dhe për përkrahje gjithë ato që ne përkrahin, se pa ta s'mujnë e përgjë. Po, definitivisht. Ata cilë i përkrahin, unë po hyna këto, Fëllimë, ju falimderit shumë lab që s'po pritoni me analizu komentet tona. Përshëndetje nga Düsseldorf, përshëndetje për juve. Përshëndetje nga Podujeva, përshëndetje nga Mitrovica, jeni shumë mirë. Përshëndetje nga Krejt, bre, Krejt, së cilë i qytete, Finland, dhe i Finlanda. Përshëndetje, falimderit. Nga shpirti dhe zemra i përshëndetës të gjithë dhe onë dhe në emër të shokve. A ka mundësi, thuj Velis, me këndu pjesën e partë të kongës më zëshkonja ime live, kështu më po të i refrenin? Po, nuk ka kur fa problemi, nga do të... Nuk e kena problemi. Nga spezom e këtë me videoklip, nuk e zom atë. Shkanja ime Shikimit më djek si zjarë Pra lumi që ndrojmë të dy E zemër kemi një marë Mojzë shkanja ime Shikimit më djek si zjarë Pra lumi që ndrojmë të dy E zemër kemi një marë Një zemër djali Që dashuron, dashuron Kuptojen Një dashurit sinqer Që t'aduron, aduron Kuptojen Një zemër djali Që dashuron, dashuron Kuptojen Një dashurit sinqer Që t'aduron, aduron Se që më do gjimali Për ata syte të të zi Gjevakir, gure pashtjeru Ti më fale gjallëri Kuptojen një zemër djalin Që dashuron, dashuron Kuptojen një dashurit sinqer Që t'aduron, aduron Kuptojen një zemër djalin Që dashuron, dashuron Kuptojen një dashurit sinqer Që t'aduron, aduron Që t'aduron, aduron Që t'aduron, aduron Komente pa fund janë, unë pa tjetër që duhet edhe me këta cilët janë pjesë e jona, teknika ofë me labin që janë diku 93 komente, edhe 93 komente nuk janë pak. Mla për shtypje që kjo edhe po ta thëmë, për shëndetje për babën e muzikës Shqipe. Falimderit, falimderit, këto jam fjallët, si me thonë të arta, fjallët të cilët pra, se është taj publik, jonë ata njerës që në adojnë, në adhorojnë, por besoj që edhe ne nuk i kemi zhgënyër, pra që të kalojmë në që e përmendëm pak ma herat ato lomshat e muzikës, pra i kemi me të asoj besnikë dhe për atë e bojnë atë seriositet, si me thonë, lab, që kanë ndaj neve dashamirë të
në grupi Trix. Faleminderit edhe njëherë nga shpirti, nga zemra, i përshëndes edhe unë. Na knaqe syt me këta legenda, përshëndetin nga Tirana, faleminderit Tiranë që jeni bashkë me ne. Trix, një artist të vërtet. Faleminderit Shqipëri. Përshëndetje nga Deçani, përshëndetje nga Suedia, përshëndetje nga Drenica, Musafir që lumë këtë herë, ishalla jetojnë gjithmonë Trixa, qashtu qyshe kam, po jetën edhe muzika e tëre. Grupi Trix, keni ndonje këngë tjetër, trollës, flasim pas pak të më tonë për gjitha bashkëpunime tjera cilat janë për kongë tjera. Mërë, na mësë pja mërë mi 4 orë lobi, se të në mujnë me edhe 8 orë me pashdu. O, zëtë, përshëndetje nga se cili vend për më do këtë, o, Shqiptari e modhe, përshëndetje kudo që jeni, nuk po e le dëzëj asnjënin përshëndetje të di që qoftë Kosova, qoftë Shqipria, qoftë Macedonia, Malizi, Preshjeva, Medvegja, Bujanoci janë bashkë me neve sëtë, edhe gjithë diaspora, se nuk la, në më thonë, asë një vend, 108 mesajja janë të një kafe me labin, është vetëm një kafe me labin, kurse edhe tek unë komentet pa funde. Okej, okay, edhe nuk përheroj asë shkupin asë të tomen, se ne e harove shkupin e të tomen. Kur tham Macedonin për gjithësi, përshien krejt, shqiptuar. Përshëndetje, Musafir, për Musafir, jeni shumë të mirë. Faleminderit, faleminderit, faleminderit gjithë juve që jeni bashkë me një kafe me labin, faleminderit gjithë juve. La përshëndetje të përzemë të Aveliut, i pëlqej këngë të ti, me zemër i këndonë, sidomos dhe Shkonja, sa e mirë që e këndoj edhe live, Astriti. Faleminderit shumë. Pianisim edhe një këngë, pro, lëmë. Jo, unë përdu edhe pak bisedë, përshka këse masë anë dhe me tonë e përfundojmë gjithë qka edhe emisionin me Kongë. Duke marë për asysh se e fërim edhe majeret edhe me njere edhe janë kurështarë, se si të bëhet një Kongë edhe punohet një videoklip edhe me njere presin Kongën tjetër edhe videoklipin tjetër. Unë e di që pak për ju ka qenë e vështirë pjesa e videoklipeve, realizimit videoklipeve, tu e marë për asysh edhe anën tjetër bugjetin e cila duhet. E cila duhet, sepse sa do që kultivash muzik me vlera e gjitha këto, po kur ta këshysh, dhe me thonë, mramjet nuk janë si këta që i kanë gjdo natë edhe këndojnë natë për natë, ju kini pas konceptet edhe mramjet matë të rada, po i kini pas për lëshkit zemrës që e pramë, edhe për ata adhurus në Mirfield, edhe nuk është varë atë që më ndështa që me kryu bugjet edhe sanë që me arderi të një videoklipi, tu e marë për asysh edhe kone fundit se sponsora nuk ka dhe ashtë për me investu ndështa. Shpeshere kom kom, dhe abone se prej rock'n'rollit është pështirë të mbjetot, pra dhe me thonë, mu vje e shumë keqë që rockerët e ri me të vërtet fillojnë me një entuziasm shumë tërmal t'i hynë kësaj, dzeje, si me thonë, por e shumë që tjetot prej saj nuk mundës. E tha edhe ma herë se paracitit tona jënë shumë të rralla, pra dhe me thonë edhe një me një orkestr me që donë zërime, donë ndryqime, donë përmbajtja instrumentale, këtyn instrumentizve, pra ne, me thonë të drejten, i mbjetum kësaj, unë si solist të them, ashtu se mas 20 viteve transformimit të grupit, që ishte pa mundër tjetuar nga jo, nga muzika, ata u detyruan që të marrin një rrugë gërbetit asuja, ashtu të edhe sot gjendën pra në diaspor. Kështu që, më kujtuat edhe një fjallë jote, më së të harroj edhe këte. Erdhe në Ferizaj dhe në Sipër përgjithsisht të bisedës, ishte atë ditë mentori dhe tini ka qenë kështu si Musafir. Edhe i preferove, po pse një këngë që është dhe Shkonja? Pse nuk e modelone me një farë forme, me një farë ritmi të ri? Edhe kjo muhe më ka pasë metë në kështu një përkujtesë dhe ja pra një ide të cilën, pra edhe u shfrydzu kjo ide, se do me thonë nuk ka humba zgjë, se e propozohet maherët ato në Ferizaj, pa të tonë, mund të abonini një form të tilë, një prezentim të tilë, të këngëve të vjetra. Unë jam i tharë i këngëve të vjetra, dhe me thonë që se cila këngëve të vjetra dhe ditë sotit dhe të përpunohet. Jam i tharë, dhe me thonë që në fakt se cila këngëve edhe të përpunohet, pse jo, pse kemi mjaft në arkivën në arkivën të tonë. Qyshjo, qyshjo, jo vetëm të rikëse, po kemi shumë të ansamble të cilët kanë disponu gjatë viteve 70-80, kështot në radhë. Unë e di që, kështo,
kemi me qenë, ndoshta unë kom me bisedu edhe bashkë me sheshin Nistenia, po mami të thëmi me diqka po zijet, ku tash po ka edhe shumë ramjet bukura që po ndodhin, për që pse jo mës me qenë një natë e triksave me plodëshirë. Me plodëshirë, i kemi mungu Prishtinës. Për gjitha ata adhurus ndoshta që vinë, edhe pse është ma shumë si lounge bar atë, po si të që tjetë, me plodëshirë në lapë aty. Ndoshta duhet. Kështu që kom i përbëzu diçka po zi, që kemi bërë, për gjitha ta adhurus që dhe... E di që kemi pas përkraje shumë të madhe, sidomos nga shtëpia, pra radio, televizionin, se ne që gjithë mona i ka nëhon neve mësit, si grupë, pra të mbjetojmë. Unë për falenderoj edhe njëre për zemër sërsh që treve ju kisha sot në kuadrët emisionin i ka për milabin, po e përbyllim këtë pjesë prap me kante juja. Ma shumë, unë e preferoj kuro kërë pjesa e parë ma shumë me këndu, mirë si e shikuesve ata cilë t'janë në shtëpit e tyre atmosfere, kante bukura, se sa të flasim edhe qatë shumë. Njëtë është edhe për juve. Për më smeqen që gjitha këngët se janë në postimin, por do t'a interpretoj edhe një këngë të cilën e ka shkru një kolegi imi, miki imi, i dashur dhe një hit i cili ka qenë gjatë viteve të dhjeta, Hilmeo Bërtinca, u tretën ëndrat. Pra do t'a këndoj këtë këngë, unë e veç e kam vazhdu se hitin, si hit e ka pas kriju, pra kolegu im Hilmeo, që do t'kisha të përshëndes për zemërësisht. Këngë nga Hilmeo Bërtinca, u tretën ëndrat. Okej, unë për ju falenderoj, falemderit Velje, falemderit Njaze, falemderit falemderit gjithë juve që keni qenë dhe jeni bashkë pjesë jona këtë të djelje. Po e ndëgjojmë këtë këngë, e më njërë pas saj këngë shkojmë e blokën e partë marketingut, e më njërë pas marketingut, unë për shëtë se Sabri Fejzullahun e kam këtu, edhe më njërë kalemë bashkë me Sabri Fejzullahun edhe tek biseda. Kështë që edhe njërë falemderit. U trete në ndrat, u fik dashuria, do vija jo që se prita. Dhe ta shuditëm dhe me ndoj, se me vërtetë da shuroj. U trete në ndrat, u fik dashuria, do vija jo që se prita. Dhe ta shuditëm dhe me ndoj, se me vërtetë da shuroj. Dhe ta shuditëm dhe me ndoj, se me vërtetë da shuroj. U tretë në ndrat, u fik da shuria, do vija jo që se prita. Dhe ta shuditëm dhe me ndoj, se me vërtetë da shuroj. Se me vërtetë da shuroj.